Muaj kush njet ndryshe si priula kur emigrantët kthehen në vend lindje pran familjarëve, miqve të tyre. E për t'ju a bërë më të veçantë urimin e mirëseardhjes, për të dytin vit, familia e Dajç Bregu i Bunës organizoi festën e emigrantëve. Në një zonë ku në mas të gjithë kanë emigruar prej fillimit të viteve 90, muajt e verës, rinxhallim fshatin që në pjesën tjetër të vitit, më së shumti është i banuar nga më të moshuarit, pasi rinia zgjedh ikjen. Gjithë kjo zonë është ndërtu dhe ka një zhvillim ekonomik, shoqëror, vetëm fal punës dhe djeshtes së emigrantëve që për vite tashmë kanë kontribuar për vendin e tyre. Nga ana tjetër, është një qëllim sensibilizues sepse dëshirojmë që kur të vinë emigrantë të gjenden mirë, të gjenden në shpinë e tyre. Në fakt, shpeshherë, fatkeqësisht nuk ndodh kështu, duke filluar që nga biletat e larta, e sakrificat e mëdha që emigrantët ndeshin me realitetin e çuditshëm, mund themi shqiptarë që në vend që të mirë priten, të stimulohen që të vinë, të kalojnë mirë pikërisht pranë të dashurve të tyre, shpeshherë ndodh që fatkeqësisht nuk priten ashtu siç duhet. Prandaj familja Dajçit don që nga një anë t'i falenderojmë pikërisht për punën e tyre, por edhe të krijojmë këtë festë në mënyrë që duke qëndruar këtë mbrëmje së bashkut. Në oborrin e kishës, që u kthye në një vend takimi për emigrantët me njëri tjetrin, festa ngjiti në skenë emra të njohur të muzikës e humorit si dhe artistë të zonës. Kohën një tuk me ka shqirësi, një panok, i kishtë e martu fmit ishin bo me fmi, një e hëngë në borë, 7 vetë orkestër, vetëm panoka me gjëru të fëcuj, kërkush, asë dasmur, asë kërgjohë. Që të tjetë kja punë, mërë që është këve hëngë shto, i afrojt njani, dhëtë, hajnë li panokë, dhëtë, qërë kërë gëzim, s'kam posë, dhëtë, dhe i herë panoka, gëzim madhë se sante. Pa pëse mërë, kam do fëmitë. Kjo përzgjedhje e familjes së Dajçit vjen edhe si një formë falënderimi për kontributin që emigrantët japin atë dhe.